Disa prej shkollave dhe kopshteve shtetërore në Shkodër nuk janë të gatshëm për sezonin e ri shkollor. Një gjë e tillë pohon përgjegjësi i shëndetit mjedisor, Burim Gjyli. Ka ambiente që kanë nevojë më pak ndor, ka ambiente që duhen më ndresh. Flasmate për disa kopshte, gjithmonë të sektorit shtetënor. Ka nevojë shkolla zemëdari, ka është një nuk është as pak mirë, më thëmë. Ka i palesë të rëmën, në thojzë, se nuk është rëmën, por që është me lakshtine, me vësullatime, të rëmën, ka lakshtin në komplet ambjendet e mërëndshme, ka shkolla tjera që pejore, edhe shkolla tjera që duhet me vudorë. Një pjesë e shkollave kanë bërë përmirësime, ndërsa në një përgjithësi për kushtet e shkollave, ka dhe inspektoriati shëndetësisë. Detyrisht në Republikë Shkodrës, ka për detyrë monitorimin, ne kena bërë një pjesë të monitorimit, për mungesë personelit nuk kena mundësi me njëk në të gjitha ambientet, që janë, por është edhe një forcë shumë e fuqishme që është inspektorati që marrët direkt me kontrolën e këtyre ambienteve. Dhe njëkohësisht edhe për pjesën që lidhet me inspektoriatin. Për shkollat është bërë një punë e mirë me gjëra të fishtën, është rikonstruktuar komplet, është një shkollë që më vërtet i plotëson standardet. Gjithnjë në fillim të vitit shkollor një pjesë e shkollave të Shkodrës por edhe rrethinave kanë patur probleme, shqetësim që vijon të jetë prezant edhe këtë vit.